nuk kushtohet, as nuk robrohet, kur një popull pa u mbytur, pa u qojtur me pare, letërsia, artet, shkenca, kultura e tij. Ju më lini të flasun, t'ju them fjalë vjershërie, në bonac e në fortun, të këndoj si që më ka hije. Ija ime nuk di e dhun, di veç frymëzim lirije, dhe di pun, mund pa fund, për art magjie, që të them nga shpata shkruar, me kuvend të përveluar, ja, një këngë mjeshtërie, ja, një iskër bukurie, dhe ta shoh të pasqyruar vetë veten, fije poezie, që mban erë Shqipërie. Për jetën time s'ka mbajtur shumë shënime, po edhe për t'i treguar stregohen të gjitha ato që kam vojtur, kur rëfehen shkam hequr. Baba im punonte për Shqipërin, tani këta i quen patriot, po atëhere ju thoshin shqiptar, baba i quaj sotir, po i thirnin tirk shqiptari. A i ka pasur një dashuri të jashtë zakonshme për shkollën. Nëna ime kishte talent, fantazitë madhe, i kryon të vetë prallët. O gjuhë e shenjëtëruar, o malë me shpirtin plot, o vetëti me qielit që fërfëllon me flak, o djeli laftaruar qëndrin si pik lotë, si piklot e ndritur, pondri në rezet tuaj. Pondri e papandehur, po qaj pak e nga pak, sepse prej botësuaj, kam mbetur ka që huaj. O këng e shenjë të ruar, o verb i larë në arë, o zjarë që më përflakesh si yllëve të timtarë, o fshehtësirë ndezur në thilë prej shkreptime, kur të këndoj me goj, kur të kuptoj në kart, po si një krahëruar t'i dhemb, o gjuhe zjart, po si kullimi gjaku që rreh në zemrën time. Ti, ndrin në thelb të jetës, si dritë e përvëluar, o gjuhe e zemrës sime, o mos e kuvenduar. Urdhëroj i madhi Zot, zundrin ylli Shqipëris, ndrinë mos përmbahet dot, se që sot e jetë plot, por rreh zemër e djaleris. Djaleri, lartë për liri, lartë për zonjën shqiptare, yll në balë e zjarë në gji për Shqipëri, digju zemrat djaloshare, qiell me shkaba shqiptar, male mbushur me dragona, këto fusha derdhur në arë, deti plot margaritar, këto janë viset tona. Këtu leu që në fillim trimi dheut si zogi shkruar,
Leu dhula për trashëgim, me nderim e me qëndrim, besa jon e shenjtëruar. Lidhni besën për atë dhe. Ju, me gjak të kastriotit, lidhni e shpejt e bëni be, be që vret po si rufe, para kombit, para zotit. Qumbush mali me dëbor, qumbush deti me pampor, se qumbush e shkreta vlor, plot me krusht edhe dasmor. Si janë krusht edhe dasmor, janë toske malësor, janë toske malësor me flamur të kuq në dor, si dhëndur me kuror. Bjen telat dhe ne vin, po na tundin Shqipërin, toskëri, gegërin, më çdo vend, më çdo krahin, që në Shkodër në Janin, që në Vlorë e në Prishtinë. O, po, po, që fitoj lirin. O, po, po, që ungrit rëmeti, se që tundë si valë deti. Shqipëri, moj Shqipëri, hi dhe largë atë shami që të treti në të zi, në vajtime robëri, se që sot e pas këtaj, maske breng e maske vaj, se që sot e kësaj dite, ti mundrite e vetëtite, po si yll me reze drite. Çka që çanë rufeja ret, vjen s'ma iltrimi me flet, fluturon po si shigjet, thonë vjen për drejt në Vlor, me flamur të kush në dor, me flamurin e liris, në atë thelb të Shqipëris, thonë është veti tret, thonë është veti tet, thonë vet i 28, rofshë moj Shqipëri, për jetë. Me zjarë ju flasë, me zjarë, në gjirin tim kam hapur varë, që ti jap shpresë edhe ti amarë. Unë i kliqerit zemrak, fatlum dhe i pastër si zëmbak, po zemra ime kullon gjak, se vin urtuar zoqët e mi, dhuja pushim me dashuri, një dashuri për laftari. Panis ah gjirin ta godas, dhe hap ah gjirin më një qas, dhe ngi ah zoqët e vdes me gas. Aher helmohet e buqet pas mali tim, liqeri shkret, e rrit talazin, po si det. E shpirtin, duke më përcjell, më thot, ah, shih se sa shti fell, ky gjiri em që të pat pjell. Me zjarr ju flas, me zjarr. I mburrej vesa lotit me një të shkrepur dielli. Për dhe, ndaj baldësirës ty fati zi të flaku, s'më shëmbëllën ti mua që jam një bi dielli, që jam motre erës dhe shoq e çdo zëmbaku. Dhe loti tha, vërtet, më lindi dhe mbjezez, dhe dal nga syri vuar i zemrës njerëzore. Po kurse ti prej qielit pikon vetëm për dhez, un ik nga balë rënd drejt kaltërsish qielore. Jeta është e shkurtër, po sa e shkurtër është, aq është edhe rënd. Lindi me të qarë, rritemi duke qarë, humbim nënën, baban, të afërmit shokun, shoqërin, humbim të dashurën, dashurin humbim, rinin, jetën, shpresën,
Për të gjitha këto dhimbje, njeriu kërkon një ngushëllim, një kënaqësi. Dhe këto i gjen tek arti. Prandaj misioni i artit është të na jap një kënaqësi estetike, e cila qëndron për mbi të gjitha këto mizerje të jetës. Perëndim i vagëlluar mbi liqerin pa kufir, po përhape dal nga dal një pëlhur si një hije. Në përmale në rlëndina shkrumbi natës që po bije, duke zbritur që nga qieli për mbi fshat po bëhet fir. E kudo krahi në gjër mës po qit as pipëlim, në katund kërcet një port, në liqer hesht një lopat, një shqiponja arratisur fluturon në mal të that, futet zemra djaloshare mu në fund të shpirti tim, tër fisi, tër jeta ra, u dergj e zuri gjumi, zotëroj më katër an e rësira, po të tashti duke nisur udhëtimin mes për mes në Shqipëri, drini plak e i përallëshëm po mburon prej shënda umi. Viteve të mi ma fryri fati zad më zad, se si shkëlqenje në stoli kur më patëzën i pari mal, të ndrinin flokët po si art të derdhur supit të pjet, e të vështronja zilitar në sy të thell po si det, e shtat i shkundur hi e plot, aq bukuri pa shëmbëllim, aq dhëmë shuri, ky mali kot, o pëllumbesh e shpirti tim, të rrit e viteve të mi, ma fryri fati, zanë në zanë, ti perëndove në stoli, sa më patë zëmë i pari madhë. Po qanë vasha më shtëpi, qkanë shoqet për sëri, që më shëkojnë me qudi, si kur si jam si ton njeri, si kur jam një qilimi, thonë shoqet për sëri, më bëli dhe mendjen ti moj ti, a ju trimi moj iri, po të tret po si qiri, thotë vasha më shtëpi,
me mëri. Trimin do ta mbaj në gji, thonë shoqet me zili. A y trimi ti më i ti, po të djeg, po të bën hi, po të fut në dhe të zi. Thotë vasha për sëri fjalëzë me ëmbëlsi, fjalëzë me dhëmshuri, fjalë plot me vrerë të zi. Ja me trimin lermëni, ja me trimin mermëni, mermëni moj thermëni. Për para të gjithave është poezia. Ajo formon shpirtin e kombit. Me vargjet e Marsejezës në gojë dhe me vargjet për më mëdhen, bashkoj burra se s'ka me prit, janë vrar njerëz dhe janë fituar beteja. Të thuash për kosovarët se janë trima, është tepër pak, ata janë kreshnik. Prandaj duhet të shkruajmë poezi jo të mirë, po shumë të mirë, jo të lartë, po shumë të lartë, shumë të thellë, shumë të gjerë, që t'i vëmë shpirti të kombit themele të shëndosh. Poezin, o bëje, o mos e bëj. Shtëpinë e qëllakëve të Poradinit, familia jone ka patur mik që prekoshtu avajtimi. Ajde, ajde, shi qëllaku, në atë gjokë të zhjënë dhe gjatë. Gjallin barin në është plakë, ndë zhur gjatën në është plakë. Dole minësit në parë, në atë tjemë parë dhe sarë. Mokë e korë, brigje, brigje, tijje për qëllaku bitë. O këngë pleqërishte, ti vjershe venditem, ti fjalë që më dhimbësh e që më bën ujem. Tani jam dëshëruar se largu të më vish, dëgjoju as dëgjoju, moj këngë pleqërish. Në hije të kasolles që nxin një atjemi mal, jam nis me zëtë shtruar, jam erë me dal nga dal. Ja thua me të dhemshur, ja thua me të qarë, ja dre dhe përvëluar, ja zjen e ja heqzvarë. Pastaj fillon të ngrihesh, e nise ja thërret, dhe aq let e ngresë poshti, aq fort e shpje për pjet, aq duke mërmëruar me zëtë parpalitur, rënkimi zemrësate, ronitet më të ngjitur. Sa që nga lartësira ku vate fluturoj, me sulm e ullërim, këputet si përroj. E rjedhë për ta të pjetë, prej kulmit qieluar, si breshër i thërmuar, si lot i përvëluar. Pastaj, të shuhet zëri, e rihesh edhe vdes. O këngë pleqërishte, o vjersh e venditem, o fjalë që më dhimbësh e që më bën ujem. O mall, o pshërëtim, o vaj, o lot i zi, o shpirt i përvëluar që qan në rsyt e mi, si ngrihet që nga deti një vale dëshëruar, nga fundi zemrësate ti ngrihesh duke vuar, e prap po si vala që bje sërish në det, ti bje në fellësirën e zemrës vet. Ku shtrohet vala për mbizall, e fry një këngë e pakuptuar, të pash motër plot me mall, më pe më shpirë të laftaruar, qa herë si lëshim mënge, gjithë veti dytë, vete dytë, dhe i shtirë një sytë, gjithë për dhe, gjithë për dhe mi shtirë një sytë, po me të ndarë vetë e vetë,
mos kishim turp që s'kishte fjal. Na rritej mali po si det, po si një det që vjen me val. Qa here që am plot me mal, atë vështrimin e kaluar, ku shtrohet vala për mizal, e fry një këng e pakuptuar. Se kish kuptim, që s'kish kuptim kuptimi thell i mali ton, se mali jon ish zotërim që roberon për gjithmon, se s'dashuronja as un, as ti, po dashuronte dashuria, një dashuri, një fshehtësi, me fshehur se sa fshehtësia. E mora shoqezen për krah, e matë më rrugën ca nga ca, si kur në ndilë të largë diçka. Pazuri dita perëndoi, pazuri nata në mbuloi, pazura shoqen të pushtoi. Përse buqet, liqeri qet, liqer, ti shthua ndaj buqet, qëfar peli qërë, mizal të shkret. E qasin kur e siel ndërmend, kur siel ndërmend, ah, atë vend, as roj, as vdes, po jam pa mend. Se të desha vet, dhe të nqasa vet, dhe të putha vet, dhe të humba larg, dhe të ndoqa larg, dhe të gjeta larg. Se të desha prap, dhe të nqasa prap, dhe të putha prap, dhe të humba vash, dhe të ndoqa vash, dhe s'të gjeta vash, se të gjeta grua, dhe të desha grua, dhe të putha grua, dhe s'më flet për hera, dhe s'më nqas për hera, dhe më plas për hera, o, pandaj të dua, pandaj vash e grua, fshehtësi për mua. Ti sot, as qesh, as qan, ri larg, e qet, në shpirtin tën ti mban një faj për jet, një dashuri me gaz, si shfryri era, e zure shpejt në qast, e le për hera, ungrofe ashtu sa mund, as shumë, as pak, stëndriu për drejt në fund, e bardha flak. Më ndriu, e griu, e shkriu, ah mua zjari, umë vara unë i ziu mi buzë vari, e nuk më dhëmba spak një vdekje gjallë, ndaj qava lot me gjak, si në përranë. Për dashurin, o Zot, që shemb një burë, që se patë ndjerë do të gruaja kur, që linde ndritur krejt bukuri plote, me dritën drejt për drejt nga drita jote, që qesh e qan, e zjen, e zgjen të qet, e zjen, e bren, e shfren, e s'vdes për jet. Ti po vjen që prej së largu, magji plote e dal nga dal. Ti po vjen që prej se largu, duke shkitur milëndina. Në në themër zate tua, përgëzohet trëndelina. Shtrihet lule jamitare e zëmbakut që tu fal. E si shkon me hap të matur,
më pushton një dhemshuri. Do të tretem, të kullohem në kalim të këmbësate, ti pushtoj i laftaruar ato habëza mëkate, ndaj kalon një tuf lulesh, madhërisht si yll i ri, dhe të qaj me mal të rënd, poshtë teje pa pushim, poshtë fillit të poleskës, ku do shkel këmba jote, të të shtroj nga dhembja ime, një çudi prej pikash lote, një pëlhur të përvajshme, vetëm dhembje e dëshirim, të mashkelësh hi e lehet, të mashkelësh mes për mes, të të shoh si më lëkundesh me sy fjedhur e fatuar, brenda lotëve të mia, të të shoh të pasqyruar, e pastaj, le të venitem, le të hesht, e le të vdes. Konceptimi im i dashurisë në Kamadeva është më i mirë se ai i Dantes në komedia hynore. Dantja e shikon Beatrice një herë 9 vjeç dhe i pëlqen. E shikon edhe një herë pas 9 vjetësh të tjerë dhe i pëlqen edhe më shumë. Pastaj e takon në qiell, e admiron, e dashuron me një dashuri qiellore ose platonike dhe i këndon. Kjo është dashuria? Kjo është dashuria njerëzore? Jo. Unë së dashurës i këndoj bukurinë shpirtërore, por edhe bukurinë trupore. Dua ta prek, ta puth, ta përqafoj, se jam njeri, jo engjëll. Kjo është jeta. Kjo është natyra. Natyra s'është as amorale, as morale. As imorale. Është natyrë pra e shenjtë. Unë besoj në dashurinë. Më shumë më ka tronditur në jetë dashuria. Më shumë më ka gëzuar dashuria. Mendoj e shkoj nga pak, si gjithmonë, me shpirtin zemrak në rrugën tonë. Atje, ku marin gjallë aq lehtë e qetë, në gjirin tim një mallë të mjerën jetë. O mallë, o dashuri, o yllë, o diellë, se si më djeg në gjinë e zemër thellë, se si më ndjellë që largë më ndritë për fare, me dritat varg e varg vetëtimtare. Më shfaqi për andej sa yj që jeni, sa vasha që ju ndjej, ndaj vini e veni, dhe ashtu, po si dikur, nga largësira, më del plot hire nur, ajo, me mira. Nërshoqe për sëri si nërvegime, ngarkuar me stoli, del shoqia ime. Çkundron ashtu kur del ti moje mira, kur hapalet shkel mi lartësira, për mi kodrinat je më njanuar bote, mu shfaqje plot hare fshehtësi plote, në mbrëmjen që për flak si prush magjie, ku zbardhje si zëmbak plot drite hije. Ku sherdhë e kush filloj të ku vendoj, kush pak sa bëlbëzoj, e ndet pagoj. Pagoj, o zemër ti, kjo fjala jote. Pa fjal, o dashuri, o goj plot. Dhe qeshe miturisht, moj miturore. Dhe uskuqe virgjërisht, moj virgjërore. Dhe skuqur që të dy. Pagoj e fjalë, vështruar sy ndër sy, zemër val, dhe ngrirë
o dashuri pa kuvënduar, pushtuar gji për gji, sy perënduar. Ushquan hën e yll në mug të vonë, ndriçuan në atë pyll takimin tonë. O natë, o ëmbëlsi, limeri fshehtë, o mall, o dashuri për gjithë jetë, shndrinin për mine yjet e lartë, na puthnin plot hare me puthjet artë, dhe dridheshin për posh mives nate, nën hapin voglosh të këmbësate, një këngë lartë undje me plot jehona, këndonin për mine dy shpirë të ratona. Këndonin qiellorisht, shpirtërisht, në të hoftë të vonë lëvdonin lavdërisht takimin tonë, dhe në një melodi të dy të tretur, prej nimfave në ajri të përshëndetur. Gjëmuan yje qiej, nga gunge lartë kumbuon tej për tej me tinguj të artë, si dy qirin në altar flak bashkuar, që djege tret me zjarë të pashuar, dy shpirtrat në valim duke stoditur, kënduan me adhurim flak zhuritur. Dhe qeshe dashurisht moj dashurore, dhe skuqe nusërisht moj nusërore, dhe në të përqafim të lumturuar, që zjen në shpirtin tim duke valuar, në dufin që buqet me drithërime, që zbriti mu në det të qenje sime, rëmovi me rëmim të në krahëruar, trazovi me trazim të shëntëruar, që me kuror i thur zemrët bujare, ah, që bëm ashtu, si kur zbëm gjefare, ah, që bëm ashtu, ashtu, ka që në me gjëm, qëfar bëm ashtu, bu, bu, si kur gjës bëm, si ndrite o lumturi për dashurin, si zbrite o dashuri për në gremin. Si në largoj, aq shpejt natë e nxirosur, dhe sëmbet më krejt e krejt ngrire ngurosur, ngurosur që të dy për gjithmon, me shpirtin ton aty, me trupin ton, o ndarje, pështjelim, pishtar i shuar, o kamadeva im, shigjet helmuar. Dhe josh me ledhe vrer zemrën në ngrat, na zbret për posh në terë në përmes nat, për në gremin e hon, na zbret dorë për dore, atje ku rimi fron ndarja mizore, ku prehet e na grish nëma dhe gjëma, na bëzën kinë sërish nesre mbrëma, do vemi, po si sot në të kodrin, ku ngopet zemra plot me dashurin, dhe zbrit më e bëm fli të madhen shije, nektar e ambrozi prej gjithësie, dhe zbriti për mbine një gjeraqin, të prish bot e dhe me bukurin. Përpiqem e lëngoj me mal të trer, kërkoj e ligjeroj der më der, për gushën të këndoj, për supe e lër, për krahët si vargoj thurur tër tër, për afshin na të gjikë ku qanë bilbili, ku del një merudhi prej trëndafili, me shpat mes përmesi jam i përshkuar, me zjarë që kur së vdesi përvëluar, se merja do të mi dhe me mendemia, që shpat e pares e te kishtë dashuria. Sot ditemi me sy, me gojës flasim, ne mitemi të dy, durojmë e splasim,
se një angë me gjëm plot në zemër e kemi, dhe njëri tjetri dot nuk ja themi. O zemër, o durim i pa dëgjuar, o shpirt, o përvëlim i pa treguar, ti s'vjen o mall, ti s'vjen për të dytë herë, dhe zemra ime zjen si në skëter, përplasem si tallaz tër trazir, gajasem e bërtas në shkretëtir. Ku je ti, mall? Ti, mall? O, jeta, jeta, sa largë që zalë më zalë me zi të gjeta. Ah, kushtë ajo peri që kam takuar, që më dhuroj në gji zjarë të pashuar. Ah, kushtë ajo, ajo që të dashuroja dhe laftaroja. Ah, kur të shikoja. Mendoj e shkoj nga pak, si gjithmonë, me shpirtin zemrak në rrugën tonë. Atje ku marin gjall aq lehtë e qetë, në gjirin tim një mall të mjerën jetë. Fluturoj dhe shtërgi fundit, madhështor me shpirë të gjorë, duke shkuar që me natë si për malesh me dëborë. I kurënd e i përmallshmë, dhe me sjep të ti të fort, zotëriu që la folezën, i trokiti mu në port. Dheri mardhur prej thëlimi, dirgjet heshtur në mbrymë, frynë veriu në pyll të thatë, me zëmrim e me fërtynë, e si shtohet si ngërima, ja, se ku dinak dhi voqër, në përgardh e në përferra, dërdëllet gazmor një qoqër. Oh, sa hirë që kishte shtërgu, aq fisnik me shtatë të gjorë, kur bariste dalin a dalin, po si vëndër me kurorë. E kur pranë, i vinte kërila, që shëndri në krahëruar, me sy lartë, me hapë të matur, po si vashë, I'm sorry.